Të paktën 10 subjekte fura buke që operojnë në qytetin e Korçës janë evidentuar nga ushëja si subjekte që nuk prodhojnë vetëm bukë masive, por edhe pasiçeri dhe produkte të tjera ushqimore. Nga data 1 shtator, këto subjekte janë të detyruar të vendosin 2 maca për energjinë elektrike, njëra në furnë e pjekjes së bukës, e cila do të faturohet me 7.6 lek për kilovat, dhe tjetra në ambientet e tjera ku shiten produktet, për të cilat do të faturohet një vlerë me 14 lek për kilovat. Pra 1 shtatori, sipas vendimit të erës, furat që prodhojnë bukë dhe ëmbëlsira apo kanë bazë frigoriferike do të paguajnë energjinë elektrike me dy fasha. Sipas detorit të OSHE-s Korç, Artur Qeramixhi, ky diferencim bëhet pasi kemi një gamë të gjerë prodhimesh nga më të ndryshmet sipas siçeri, byrektore, tregtim të produkteve të bulmetit që ja ndryshojnë tërësisht natyrën këtij biznesi për 7.6 lekësh. Detori Qeramixhiu ju bën thirrje bizneseve që ende nuk kanë bërë aplikim për saat tjetër sipas ligjit të bëjnë vetë aplikimin pasi në rast se do të konstatohet se në dyqan tregtohen edhe produkte të tjera përveç bukës masive, faturimi do të bëhet me 14 lek për një vit kalendarik. Edhe pse me erë shoqata e prodhuesve të bukës i ka bërë propozim Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë për të ulur çmimin, kërkesa e tyre nuk është marrë parasysh, pasi diferencimi i çmimit bëhet vetëm për bukën masive që blej konsumatori dhe jo për produktet e tjera.